إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Të nderuar besimtarë, Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i fusë besimtarët në xhennet. Edhe këtë xhennet në të cilin do t'i fusë Allahu i madhëruar besimtarët e ka bërë me porta. Edhe këto porta nuk hapen nëse njeriu nuk fut çelsin për t'i hapur këto porta. Dhe çelësi i portave të xhennetit është fjala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Dhe kjo fjalë është thelbi i fesë islame. Kush e pranon atë dhe e zbaton atë fiton tek Allahu i madhëruar me një fitore mbas së cilës nuk ka mohumbje. Dhe kush nuk e pranon atë ose e pranon por nuk e zbaton atë, ai humbet në një humbje pas së cilës nuk ka më fitore. Kështu që thelbi i fitores së njeriu varet tek njohja dhe zbatimi i kësaj fjale. Dhe thelbi i humbjes së tij varet te mosnjohja, mospranimi dhe mos zbatimi i kësaj fjale. Prandaj kjo fjalë ka këtë peshë kaq të rëndë tek Allahu subhanahu wa taala, dhe hadithet të cilat e tregojnë vlerën e kësaj fjale janë të shumta. Ne nuk kemi ndërmend të qëndrojmë tek ato, se ne kemi përmendur një pjesë të tyre në hutbet kaluara. Dhe kemi treguar vlerën e madhe që ka tauhidi. Sepse kjo fjala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuptimi i saj është që vetëm Allahu e meriton të adhurohet dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Dhe fakti që është rob dhe i dërguar i tij do thotë që duhet i bindemi urdhrave të tij, ti zbatojmë ato nëse ne me të vërtetë e besojmë që është i dërguari i Allahut subhanahu wa taala. Kështu që kjo fjala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah përmban një kuptim, përmban një ide e cila është thelbi i fesë islame dhe thelbi i fitores njeriu tek Allahu subhanahu wa taala. Për këtë arsye, njohja e saj është pjesë domosdoshme e fitores së njeriu. Prandaj dhe dietarët kanë treguar në librat e tyre që kjo fjalë nuk i vlen njeriu tek Allahu i madhëruar nëse ajo nuk plotson disa kushte, disa thon 7, disa thon 8. Dhe argumentet fetare i mbështesin këto kushte njëra pas tjetrës, dhe ixhmau i umetit islam, rënë dakord të dietarëve mbështet këto kushte dhe tregon në mënyrë autentike se kjo fjalë nuk vlen tek Allahu i madhëruar nëse njeriu nuk i plotson këto kushte. Dhe kanë treguar që kushti i parë që kjo fjalë të vlejë tek Allahu i madhëruar është që njeriu ta njohë kuptimin e saj. Për këtë arsye, nuk i vlen fjala la ilaha illallah atij personi i cili e thot atë por nuk e di se çfarë kuptimi ka kjo fjalë, dhe nuk e njeh tauhidin, dhe nuk e njeh të kundërt e tij që është shirku. Sepse si rezultat ai do bjerë në të kundërt të tauhidit dhe do ta lejë tauhidin pa e kuptuar sepse nuk e njeh.
Kështu që hapi I parë I besimit është njohja. Njohja e thelbit islamit që është kuptimi I kësaj fjale. Allahu I madhëruar ka urdhëruar besimtarët ta njohin këtë fjalë dhe kuptimin e saj, e thotë fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Dije dhe mësoje se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut. Mësoje adhurimin e Allahut të vetëm dhe mësoje të kundërtën e tij, që të ruhesh prej shokvënies sepse shirku është I fshehtë në tumet edhe hyn tek njerëzit pa e kuptuar ata. Gjithashtu transmeton Muslimi nga hadithi Uthmanit radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush vdes duke e ditur, domthonë e di, e ka mësuar domthonë, duke e ditur që nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut, ai hyn në xhenet. Para në këtë hadith na tregohet që kushti I pranimit të kësaj fjale tek Allahu I madhëruar është njeriu ta di që askush nuk e meriton të adhurohet veç Allahut. Domethënë nëse një person e thotë fjalën me gojë la ilaha illallah dhe vdes me këtë fjalë, por ai nuk e di që vetëm Allahu e meriton të adhurohet, por beson se mund të adhurohet dikush tjetër me Allahun subhanahu wa taala, beson se një çështje për çështje që kemi sqaruar në hutbet kaluara nuk I takon vetëm Allahu, por I mund të takojë edhe dikujt tjetër, nuk I bën dobi këtë fjalë. Nëse dikush beson shembull, që dikush tjetër përveç Allahut e di gajbin, nuk I bën dobi këtë fjalë, edhe pse I thotë këtë fjalë, sepse ai s'e ka kuptuar në të vërtetë kuptimin e vërtetë të kësaj fjale, fjalës la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kështu që ky është kushti I parë që njeriu ta di kuptimin e vërtetë të kësaj fjale dhe të di të kundërtën e saj që të ruhet për të kundërtën e saj dhe ta zbatojë atë. E dyta, kushti I dytë është njeriu mbasi ta mësoj të fjalë, të jetë I sigurt që kjo fjalë është fjalë e vërtetë dhe ideja që përmban ajo është më së vërtetë. Nëse njeriu e di këtë fjalë, por ai ka dyshimin në zemrën e tij, e mëson këtë fjalë, por ka dyshimin në zemrën e tij, I thuhet që vetëm Allahu meriton të adhurohet, po thotë e di që vetëm Allahu meriton të adhurohet, kuptimi domethënë I fjalës la ilaha illallah ky është, por thotë nuk kam siguri për këtë gjë, Allahu na ruaj. Ky normalisht nuk quhet besimtar sepse ka dyshuar tek e vërteta tek thelbi I Islamit. Allahu më dhuroi ka thënë në Kur'an innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Po besimtarët janë ata që besuan Allahun dhe dërguarin e Tij, besuan Allahun, domethënë besuan Allahun të vetëm, pa I bërë di shok. La ilaha illallah. Dhe besuan të dërguarin e Tij Muhammadur Rasulullah. Thumma lam yartabu, më pas nuk dyshuan. Kjo tregon që fjala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah duhet patjetër të bashkangjitet saj siguria tek vërtetësia e kësaj fjale. Dhe nëse njeriu e thotë këtë fjalë pasi dyshon në të, ai e zgjeson atë fjalë dhe nuk I vlen tek Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, nëse personi e takon Allahun e madhuar me këtë fjalë, pa dyshuar në të, hyn në xhenet. Në hadithin e parë thotë, duke e ditur këtë fjalë, në hadithin e dytë thotë pa dyshuar në të. Këto janë dy kushte të cilat janë treguar në hadithe profetike që kjo fjalë nuk vlen pa to. Kushti I tretë që ka treguar dietarët është vërtetësia, dhe vërtetësia është njeriu ta thotë këtë fjalë me gojën e tij, duke e besuar atë me zemrën e tij. Nëse një person e thotë këtë fjalë, por ai me zemrën e tij nuk e beson, ky quhet munafik. Ky quhet dy fytyrësh. Edhe kjo lloj fjalë nuk I bën dobi tek Allahu I madhuar, prandaj Allahu I madhuar ka thënë për munafiqët: Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Allahu dëshmon që ata janë gënjeshtar. Ata çfarë thanë? Thanë nashhadu innaka la rasulullah, dëshmojmë se ti I dërguari I Allahut. Kjo është mos e vërtetë. Është mos e vërtetë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është dërguari I Allahut. Atë pse Allahu u tha këtyre munafikëve, pse u tha këtyre që ju jeni gënjeshtar? U tha ne dëshmojmë, dhe Allah tha dëshmia juaj është rreme sepse ju dëshmoni me gojën tuaj atë që nuk e keni në zemrën tuaj. Për këtë arsye Allah I madhuar I quajti dëshminë e tyre të gënjeshtër. Kjo do të thotë që një person I cili e shpreh la ilaha illallah, por nuk e beson atë me zemër, ajo nuk I bën dobi. Atëherë duhet ta njohë atë, ti I sigurt të edhe ta shpreh atë kur e shpreh me gojë, zemra e tij të përputhet me atë që thot goja, se përndryshe quhet gënjeshtar. Gjithashtu ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, kush vdes duke dëshmuar se nuk ka ata adhuruar tjetër përveç Allahut, me vërtetësi nga zemra e tij hyn në xhenet.
Ky hadith gjithashtu hadithi transmetuar nga Muhamedi, hadithi sakt, tregon që kjo lloj fjale përveç njohjes saj dhe përveç fakti që njeriu nuk do të dyshojnë të, është ta thotë atë kur ta thotë me gojë, ta thotë dhe zemra e tij ta ketë në bindjen e vet që kjo është e vërtetë edhe ta besojë atë, se përndryshe nëse nuk kanë zemër, kjo quhet hipokrizi dhe nuk i pranohet tek Allahu i Madhëruar. E katërta. Kushti i katërt është që njeriu ta dojë idenë që shpreh kjo fjalë. Domethënë ta dojë adhurimin e Allahut të vetëm, edhe ta urrej i bëj shok Allahu subhanahu wa taala. Nëse një person e di këtë lloj fjale, është i sigurt që është e vërtetë, e thot me gjithë zemër, mirë po e urren atë të vërtetën, e urren të vërtetën, ai quhet mosbesimtar dhe kjo lloj fjale nuk i bën dobi tek Allahu subhanahu wa taala. Ka thënë Allahu i Madhëruar, e urren vërtetën ose do me Allahun të tjerë duke shoqëruar në këtë dashuri, që duhet të ketë për Allahun e shoqëron dikë tjetër, dhe ne kemi folë 2 hutbe të posaçme për shirkun në dashuri. Nëse njeriu i shoqëron dikë tjetër Allahu më dhuron dashuri, ai ka bërë shok atij dhe nuk i bën dobi kjo fjalë. Kjo tregon që kjo fjalë pas ka kushte të rënda, që ka e lidhur me shumë litar, që mos e pretendoj njëri me gojë dhe mendoj që do shpëtoj po qëse nuk i plotson këto kushte. Allahu më dhuron ka thënë në Kur'an: "Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah." Ka për njerëzve që marrin përveç Allahut zotra, i duan këto zotra siç duan Allahun. Ky është kuptimi më i saktë i ajetit të cilin kanë treguar dietarët. Ka treguar Allahu më dhuar këtu që mushrikët e duan Allahun, por duan dhe zotrat. Kështu që dashuria e tyre për Allahun është dashuri e përzier me dashurinë e zotrave. Kurse besimtarët e vërtet thotë Allahu më dhuar në vazhdim të ajetit: "Walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Kurse ata që kanë besuar kanë dashuri më të fortë për Allahun. Pse? Sepse dashuria e besimtarëve për Allahun nuk është dashuri e përzier, por është dashuri e kulluar vetëm për Allahun. Në një kohë që mushrikët duan Allahun dhe duan dhe idhujt, e kanë përzier dashurinë, besimtarët duan vetëm Allahun e madhuar në formë adhurimi. Për këtë arsye dashuria e tyre është më e fortë për Allahun subhanahu wa taala dhe është e pasur dhe këtyre njerëzve u bën dobi kjo fjalë la ilaha illallah, ndërsa mushrikëve sigurisht ata thonë atë për ditë 24 herë në ditë, ta thonë çdo orë, çdo minutë, nuk u bën dobi sepse ata i kanë bërë shok Allahut më dhuar në adhurim, në këtë rast në dashuri. Gjithashtu ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam: tre gjëra kush i ka e ka shijuar ëmbëlsinë e imanit. E para e tyre është që ta dojë Allahun dhe të dërguarin e tij më shumë se çdo gjë tjetër. Kjo tregon që imani i vërtet është ai iman në cilin njeriu i jep përparësi dashurisë së Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam mbi dashurinë e çdo gjë tjetër. E dashuria e diçka tjetër për Allahun më dhuruar, ajo mund të jetë lejuar në rastin që kemi treguar, mund të jetë haram dhe mund të shkojë deri në gradën e shirkut. Këto gjëra janë sqaruar në hutbet të kaluara. Kushti i 5 që kjo fjalë të bëjë dobi është njeriu ta pranojë atë me zemër dhe jo ta refuzojë. Ka njerëz që janë sigurt të radhë dhe dinë që kjo është vërtet më radhë, nuk e pranojnë. Nuk e pranojnë vërtetën. Iblisi një urdhër të Allahut nuk e pranoi dhe u refuzua. Faraoni u tregua mendje madhe të vërtetës dhe u refuzua. Kështu që çdo kush të cilit i vjen kjo e vërtetë dhe e refuzon atë me zemrën e tij, ose e pranon atë me zemër, ne shikojmë atë që thonë me gojë, thotë unë e pranoj, thotë po është vërtetë vetëm Allahu do ta adhuruar, por nuk e adhuron Allahun. Ky është mendje madh, ai që nuk e adhuron Allahun të vetëm ai quhet mendje madh, edhe ky ka ngjashmëri me iblisin edhe me faraonin, të cilët e dinin të vërtetën, por nuk e pranuan atë, edhe dënimi i tij është bashkë me ta. Allahu më dhuar ka thënë në Kur'an: "Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun." Ata mushrikët kur u thuash atyre askush nuk e meriton të adhurohet veç Allahut, ata tregoheshin me ndëmdhënie. Domethënë refuzonin të vërtetë me zemrat e tyre, ose e dinin me zemrat e tyre që është vërtetë dhe e pranonin me zemër, por ata me gjymtyrët e tyre nuk i bindeshin dhe nuk i nënshtroheshin kësaj fjale. Kështu që ky kusht është njeriu ta pranojë atë fjalë me zemrën e tij dhe ti nënshtrohet asaj fjale. Domethënë kur thotë një person askush nuk e meriton të adhurohet veç Allahut, la ilaha illallah, e tha këtë fjalë, shumë bukur. Përderisa askush nuk e meriton të adhurohet veç Allahut, adhuroje. Jo, do nuk kam kohë. Atëherë ky person i cili thotë nuk kam kohë ta adhuroj Allahun, ky është mendje madh
nuk e pranon të vërtetën, nuk e zbaton të vërtetën, edhe ai quhet i dal nga feja islame. Nuk ka kohë për dynjan, ke kohë për parë televizor, ke kohë për shikuar futboll, ke kohë për dal xhiro, ke kohë për të adhuruar pas e kohë. Shumë bukur. Ky person quhet domethënë mosbesimtar, dhe nëse vdes në të lloj gjendje ai ishi dal nga feja islame, nëse vdes në të lloj gjendje në xhenem përjetshëm. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nuk hyn në xhenet ai që ka në zemrën e tij një thërmi mendimasi. Edhe këtu bëhet fjalë ai që ka një thërmi mendimasi e cila e shtyn njeriu që të refuzojë të vërtetën, pa të cilën njeriu nuk quhet besimtar. Në bazë të vërtetës që refuzon me mendimasis, atë gjykim ka. Kush refuzon një të vërtetë, siç është tauhidi, me mendimasinë atë del nga feja. Kush refuzon një të vërtetë e cila nuk është tauhidi, po hyn në rangun e gjunafeve, ose në rangun e urdhave të cilat nuk kanë lidhje të vërtetë me tauhidin, ai quhet gjunafçar, do hyjë në xhenem derisa pastrohet, pastaj do hyjë në xhenet pasi pastrohet. Qëllimi këtu është që kush ka mendimasia e ndalon njeriu që ta pranojë të vërtetën, dhe nëse një person e di fjalën e Allahut dhe refuzon të ka mendimasia, atëherë ai lloj fjale nuk i bën dobi tek Allahu i Madhuar, edhe pse ai e shpreh atë me gojë. Pra duhet që patjetër njeriu t'i dorëzojë sa fjalë. Tregohet që në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam shkojnë disa çifut tek profeti sallallahu alajhi wasallam. Dhe çifutët e dinin që profeti ishte i vërtetë. Edhe i puthin këmbët. Hadithi është e Tirmidhiu. I puthin këmbët. Edhe i thonë, ne e dim që ti je profet. Dhe thot profeti sallallahu alajhi wasallam, çfarë ju ndalon ju që ndiqni? I thonë, kemi frikë se mos na vrasin çifutët. Kanë treguar dietarë për këtyre shekull Islam të imi dhe të tjerë, kanë treguar domosdoshmë që për këtë hadith kuptohet që personi nuk hyn në fe, edhe kur ai e dëshmon të vërtetën, nëse ai nuk e dëshmon të vërtetë me synimin që ai ta zbatojë atë. Prandaj këtë dëshmojnë që Muhamedi është dërguar Allahu, dhe dinin, por thonë ne nuk të ndjekim dot, nuk i zbatojmë të urdhrat tua. Thot profeti sallallahu alajhi wasallam atë që nuk shumë besimtar. I thot, çfarë ju ndaloj që më ndiqni? Domethënë përdesë ju pranoni që jam profet. A do të më ndiqni? Tha nuk ndiqim dot. Atë nuk e quajti profeti sallallahu alajhi wasallam besimtar të njerëz. Kështu që ideja që një person quhet musliman tërë jetën e tij vetëm duke thënë la ilaha illallah dhe pa zbatuar asgjë, kjo lloj gjë nuk ka lidhje me akiden e sunet xhamatit dhe besimin e vërtetë. Prandaj mos i mashtrojnë Allahut atyre që u thon do shpotoni, vetëm thënë la ilaha illallah se në rregull. Sa ata kanë frikë dhe janë bashkë në xhenem me ata persona të cilët nuk e zbatojnë fenë islame. Po që se nuk pendohen tek Allahu i Madhëruar. Kushti tjetër është sinqeriteti. Nëse një person e thot të lloj fjale, por nuk e thon me sinqeritet për Allahut, por e thon për fitu para. Siç e thon shumë munafik ndryshëm që i din vetë e tyre ata kush janë, vjen në xhami, thot la ilaha illallah, besimtar i mirë, mund të shkojë safar, ai gjithë bën për lek, bën për para. Pse do fitoj pak dynja? Nuk i bën dobi tek Allahu i Madhëruar. Nuk i bën dobi. Allahu i Madhëruar ka urdhëruar që njerëzit të jenë sinqertë, thotë Allahu mukhlisin lahu-din. Lutjuni Allahut me sinqeritet në fe. Kjo tregon që adhurimi Allahut duhet bërë me sinqeritet. Dhe nëse nuk bëhet me sinqeritet për hir të Allahut, bëhet për hir të dynjas, nuk bën dobi tek Allahu subhanahu wa taala. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna Allah harrama 'ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajha Allah. Allahu më dhuroi ka bërë haram zjarrin atij personi i cili thot la ilaha illa Allah, thot fjalën e vërtetë, nuk ka të adhuruar tjetër veç Allahut, nuk e meriton askush të adhurohet veç Allahut, edhe e thot të përfituar kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Thot ja bën Allahu haram zjarrin atij personi. Kjo tregon që kjo fjalë vlerën e saj ka kur njëri thon sinqeritet dhe kushti i fundit të cilin e kanë vendosur disa dietar, kurse disa të tjerë kanë thënë ky kusht hyn te kushtet e mparshme, kanë thënë është mohimi i tagutit. Mohimi i tagutit është njeriu kur të pranoj që ta adhurojë vetëm Allahun, do të mohojë çdo gjë që adhurohet përveç tij. Dhe ky është kuptimi i vërtetë i fesë la ilaha illallah. La ilaha illallah do thotë askush nuk e meriton të adhurohet veç Allahut. Askush nuk e meriton të adhurohet, do çdo gjë tjetër që adhurojnë krijesat nuk e meriton të adhurohet. Po qëse njëri thotë unë adhuroj Allahun vetëm, por unë nuk e mohoj adhurimin e idhujve të tjerë që adhurojnë veç Allahut, ai nuk quhet musliman, sepse ai ka pranuar që me Allahun ka të adhuruar të tjerë, edhe pse ai vetë adhuron vetëm Allahun. Për këtë arsye kjo fjalë nuk bën dobi njeriu nëse njeriu pranon dhe nuk e mohon
adhurimin e çdo gjë e tij të veç Allahut. Allahu më ka thënë Kur'an: "Fa man yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa." Thot Allahu më kush e mohon tagutin dhe beson Allahun, ai është kapur për hallkën më të fortë, hallkën e imanit. Kush e mohon tagutin, taguti është çdo gjë që adhurohet veç Allahut. Çdo gjë që i bën sese për veç Allahut, çdo gjë që pretendon se ka diçka që është prej çështjeve të veçanta të Allahut, kush e pretendon për veç Allahut dhe dikush e beson, ai ka bërë tagut. Kush i bindet dikujt tjetër për veç Allahut, ashtu siç duhet i bindemi Allahut, ai e ka bërë tagut. Kush e ndjek dikë për veç Allahut, për urdhrat e Allahut dhe urdhrat e Profetit sallallahu alajhi wasallam, e ndjek siç duhet ndjekur urdhrat e Allahut dhe dërguar i tij, ai ka bërë tagut. Kush e beson dhe i ndjek këto forme, kurse besimtari duhet i mohojë të gjitha, edhe besoj vetëm Allahun e madhur që quhet besimtar i vërtet, por ndryshe kjo lloj fjalë nuk i bën dobi. Prandaj fjala la ilaha illallah është çelësi i xhenetit, dhe kjo është mëse e vërtetë. Por ky çelës ka disa dhëmza. Nëse ky çelës nuk i ka ato dhëmza, nuk e hap derën. Prandaj mbajini mend të lloj shembulli dhe mbajini mend të kushte dhe zbatojini ato që të shpëtoni tek Allahu subhanahu wa taala, se pa to nuk shpëton njeriu. Edhe për vërtetësinë e këtyre kushteve është treguar ixhmau dietarëve, kanë rënë dakord të gjithë dietarët e umatit islam për vërtetësinë e këtyre kushteve. Për këtyre ka treguar Ibn Hazmi, për këtyre ka treguar disa nxënës të Muhammed ibn Abdul Wahhabit, Sulejman ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab, gjithashtu dhe Sheikh Abdulrahman ibn Hasan Muhammad ibn Abdul Wahhab dhe të tjerë. Dietarë kanë treguar ixhmaun e umatit islam që fjala la ilaha illallah nuk bën dobi tek Allahu pa kushte. Pa kushte të cilat janë treguar në hadithe të sakta nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Kur themi nuk bën dobi, kjo do të thotë që ai person i cili thotë këtë fjalë, por nuk e di kuptimin e saj, ose e di, por nuk është i sigurt, ose është i sigurt, por nuk e thot me vërtetësi, ose e thot me vërtetësi, por nuk e thot me sinqeritet, ose e thot me sinqeritet, por nuk e do atë fjalë, ose e thot atë fjalë me të gjitha këto, por nuk e zbaton atë, ose e thot atë, por nuk e mohon tagutin, ky person nuk quhet musliman, edhe nuk i bën dobi kjo fjalë tek Allahu i madhuar. Mand sa e ke kuptuar, mand sa që tham ke kuptuar sa u vlen kjo fjalë shumicës njerëz të cilët të thonë, por ata janë shumë larg Islamit, dhe nëse ti u thua e ja adhuroj Allahun, ata thonë nuk kam kohë. Kuptoj vetë se çfarë janë ata në bazë të kushteve që kanë vendosur dietarët në bazë argumenteve fetare, sallallahu alaihi wa sallam, na ruaj nga çdo mënyrë. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e saktë që ditën e gjykimit do vi një person, gjeni me mendje çfarë, do vi një person i cili ka bërë shumë gjunafe. Ka 99 regjistra me gjunafe. Çdo regjistër është gjatë aq sa shkon shikimi i njeriu. Në llogarit 99 regjistra, një regjistër mund të jetë domethënë sa i shkon shikimi këtu në dynja njeriu është gati 10 kilometra normalisht, i bie 99 herë 10 i bie 990 kilometra. 990 kilometra me gjunafe. Regjistri shkon me gjunafet e tij. Dhe i thotë Allahu i madhëruar ti personi, a i mohon të gjunafe që ke bërë? Thotë Allah, nuk i mohoj. A ke ndonjë justifikim? Thotë nuk kam justifikim. A ke ndonjë punë të mirë? Thotë nuk kam ndonjë punë mirë. Tremet. Ai fatisht ka një punë mirë, por ky person tremet. Edhe thotë nuk kam. I thotë Allah, po, ti tek ne ke një punë të mirë. Edhe ty sot nuk të bëhet padrejti. Edhe i nxirret përpara gjithë regjistrave një fletë në cilën është shkruar fjala la ilaha illallah që ai ka thënë dynja. Ai ka thënë dynja la ilaha illallah dikur. Thotë Allah, çfarë mund të bëj kjo para gjithë tyre? Thotë ty nuk bën sot padrejti. Edhe vendoset peshorja, vendosen 99 regjistra me gjunafe në njërin anë peshorës dhe vendoset fjala la ilaha illallah në anën tjetër peshorës. Edhe peshon më shumë fjala la ilaha illallah. Edhe shpëton ky person, nuk hyn fare në xhenem. Nuk hyn fare në xhenem, shpëton. Thot profeti sallallahu alajhi wasallam që ky person shpëton me anë se fjalë dhe ky quhet hadithul bitaka. Bitaka është sopos letër e votër, e vogël. E kanë quajtur dietarët hadithul bitaka, kjo tregon vlerën e madhe që ka fjala e tauhidit. Gjithë çështja është që njerëzit e lexojnë të hadith dhe e keq kuptojnë atë. Duhet të pasur parasysh që ky person i cili e ka thënë këtë fjalë e ka thënë duke plotësuar të kushte. Po që sa ai nuk do të plotësonte këto kushte, nuk do të bënte të kjo fjalë dobi tek Allahu i madhuar. Dhe argument për të është, argument për të janë si vijon. Së pari,
Themi në hadith nuk thuhet që ky person e ka thënë këtë fjalë me sinqeritet. Thuhet thjesht ka thënë Allah ka shkruar me lajket. Nuk tregohet. A mos vallë do thotë kjo gjë që ky person mund ta ketë thënë ata pas sinqeritet dhe mund t'i bëj dobi kjo fjalë tek Allahu nëse ka thënë pas sinqeritet? Ose në hadith nuk thuhet që ky person e ka thënë ato me vërtetësinë e zemrës. Mund ta ketë thënë si thonë munafikët. Në hadith nuk thuhet që ky se ka thënë si munafikët. E ka nuk thotë që ka thënë me gojë për me zemrën nuk e ka besuar. Thuhet thjesht që ka thënë këtë fjalë. A do thotë kjo vallë që këtij i bën dobi kjo fjalë dhe nëse nuk e ka thënë me gjithë zemër? Kjo është e sigurt që kjo nuk i bën dobi. Edhe për këtë gjë nuk ka dyshim tek asnjë për dietarët e Sunetit dhe Xhamatit. Për këtë arsye, detyra e besimtarit është që kur të marrë një hadith, që ta kuptojë të dy mbledhë të gjitha argumentet fetare. Feja sa nuk kupton vetëm për një hadithi. Kjo është rruga e grupeve të humbura. Marrë një hadith edhe i mbyllën sy nga hadithe të tjera. Marrë një hadith dhe i mbyllën sy nga hadithe të tjera. Feja nuk është kështu. Feja islami bashkon të gjitha argumentet dhe për tyre nxjerr rezultatin. Prandaj kjo lloj fjale nuk bën dobi tek Allahu nëse njëri thotë me gojë, dhe kjo s'e thot asnjë për muslimanëve. Nuk ka asnjë për muslimanëve që mund të kuptojë për këtë hadithi që kjo fjalë bën dobi tek Allahu thjesht ta thosh me gojë edhe shumë mos e kesh fare me zemër. Atë i themi, nëse kjo fjalë nuk bën ka dobi, nëse nuk thuhet me zemrën, hadithi nuk përmendet që është zemra fare, thotë se ka vetëm me gojë. Atë do thotë po kjo është përmend hadithe të tjera, atë i themi shumë bukur, kjo tregon që kjo lloj fjale pas ka disa kushte të cilat janë përmendur në hadithe të tjera. Dhe kjo lloj fjalë nuk i pasë bërë dobi këtij robi thjesht sepse pas ka thënë me gojë, por i pasë bërë dobi sepse pas ka hadithe të tjera që kanë treguar që ky ka plotësuar disa kushte të tjera. Tash ç'do ndodh? Këto lloj fjalë thon shumë muslimanë. Madje të gjithë njerëzit që pretendojnë se janë muslimanë thonë këto lloj fjalë. Profeti sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith ka treguar që ky person që do shpëtojë është një apo janë miliona. Hadith thotë është një person. Nuk tregon që këta janë miliona. Kjo tregon që kjo lloj fjale nuk i bën dobi të gjithëve, dhe ne e dim të sigurt në argumente të shumta fetare që një pjesë e muslimanëve do hyjnë në xhenem, kurse ky person nuk hyn në xhenem. Ky person ka për të shpëtuar më një herë do hyjë në xhenet, nuk ka për të hyrë fare në xhenem. Nikoj që ne e dim sigurt nga shumë argumente fetare, nga hadithet e shafatit të tjera, që do ketë grupe muslimanë të hyjnë në xhenem. Edhe pse thonë këtë fjalë, atë kush dallimi? Pse kjo lloj fjale këtij i bëri dobi deri në lloj pike që shpëton nga xhenemi, domethënë që në fillim, kurse të tjerët edhe pse e thonë këtë lloj fjale nuk i shpëton nga xhenemi që në fillim. Kush dallimi? Këta kanë thonë dhe ky ka thënë. Atë këtu pas ka një sekret. Këtu është problematike që nuk e kuptojnë njerëzit. Këtu pas ka një sekret, ky pas ka një lloj detaji ky personi, pas një lloj sekreti në zemrën e tij, me anë cilës kjo lloj fjale i pasa bërti dobi edhe atyre tjerë nuk i ka bërë dobi për të hyrë në xhenem, edhe pse mund të shpëtojmë më mbrapa, kurse ky do shpëtojmë më herë. Atë kjo tregon që kjo lloj fjale nuk bën dobi thjesht fjalë goje. Kjo ka kushte, dhe këto kushte janë ato që përmendën tash në argumentet fetare. Për këtë arsye, kjo është domosdoshme të kuptohet se fjala la ilaha illallah nuk është thjesht një fjalë goje, dhe ajo nuk i bën dobi njeriu tek Allahu i madhuar nëse njeriu nuk e zbaton atë. Ka thënë Sheikh Abdulrahman ibn Hasan ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Sheikh, thotë ka rënë dakord dietarët, selefët dhe të mëpasmit, sahabët dhe tabiinët dhe imamët e mëdhenj dhe të gjithë e sunetit, që personi nuk quhet musliman vetëm sa atëherë kur largohet nga shirku i madh dhe të distancohet prej tij, domethënë edhe nëse e thotë fjalën e Allah. Ka rënë dakord gjithë dietarët, domethënë një person që quhet musliman i vërtet nuk i bën dobi thjesht të ndajë Allah. Por duhet që ta njohë kush është tauhidi, kush është shirku dhe ta zbatojë atë. Ky është thelbi. E them këtë gjëje që ne mos mashtrohemi nga fjalët që dëgjojnë rreth e qark. Edhe gjithashtu mos na duket që këta njerëz që jetojnë për jashtë, të cilët nuk duan ta dinë fare ka xhami, ka xhami, që ata mund të jenë muslimanë dhe mund shpëtojnë tek Allahu i madhuar. Edhe kjo lloj teorie që është hedhur në vendin tonë, që njeriu vetëm po thajë lejnë Allah shpëton, kjo është katër fen. Kjo është katër fen. Dikur xhallahu i thosh njerëzve vetëm thujë lejnë Allah të shpëtosh. Dhe prandaj ata i lanë xhamit. Ku erdhi çështja pas për të mbyllur xhamit, nuk e qau njeriu xhamin fare. Se qau njeriu. I kanë gjithë sikur punë vet, se do shpëtojnë tek Allahu vetëm me lejnë Allah. Ashtu që mësoi xhallahu. Atë lloj doktrinë që kishin hedhur xhallahu njerëzve, atë lloj opiumi që kishin hedhur në zemër. Thuaj me gojë, vetëm me zemër mjafton.
Në një kohë që kjo është e vërtetë. Edhe fatkeqësia më e madhe është kur njeriu shkon mëson edhe fen islam në vendet arabe dhe vjen u thotë njerëzve po sa po ja, gjithë një muslimanë. Këta njësuesa, edhe kjo quhen njësues, atë person i cili nuk e ka parë derën në xhamis kurr, nuk e ka bërë sejdë Allahut kurr, nuk ka agjëruar kurr, nuk ka dhënë zakat kurr, nuk ka bërë haxh kurr, nuk beson ditë gjykimi, nuk beson që do shkojnë tek Allahu më dhuar, po thotë kush ka qenë ne do të ketë mbrapa, nuk beson që Kurani është i vërtetë, po thotë sa është vërtet sa nuk është e vërtetë, e thotë ky është njësues në Allahun. Allah e çuditshme. Po që ky njësues në Allahun ne kot falemi. Po që ky person njësues në Allahun ne kot falemi. Kot lodhemi atëherë. Kupton po që ky është njësues në Allahun. Kupton? Fatkeqësia është nëse kemi kuptuar kush është njësimi në Allahun. Ne nuk e kemi kuptuar që njeriu del nga feja jo aq me vështirësi, ne në këta njerëz i fusin njerëzit në fe me zor, edhe kur ata duan dalin me qef, nuk i lë më dal me zor, jo do rrish tu patjetër në fe. Ai fe do zgjidh vet, po do të futet po do të dali, sepse vetë e bullllogari nuk mund ta marrësh njëri me zor në fe. Po e më mdhimse, po mdhimse gjithë na mdhimset. Por ai nëse si dhimbse vetë e tij, ne nuk e duam ato më shumë se çdo vetën e tij ai. Dhe po të shikosh shirku shumë lloje. Dhe ne kemi sqaruar në hutbet kaluar shumë që shirku shumë lloje. Kurse sot shumica e njerëzve, prej tyre edhe disa që kanë mbaruar shkolla në vende arabe, mendojnë që shirku është vetëm adhurimi i statujave. E thonë njerëzit sa lloj statujat. Sot njerëzit janë modernizuar, e dinë se ato nuk kanë vlerë, dhe kujtojnë që nëse njeriu nuk ka dhënë statujat, ai është njësues dhe harrojnë që shirku është disa lloje. Harrojnë ata që shirku është disa lloje dhe nëse e mbani mend, do kemi treguar disa lloje të tjera. Për këtyre llojeve është kuret e fallxorët, ai person që beson që të fshetën e ditë kushtit për Allahu më dhëruar, ai ka bërë shokollat, mushrik, po ai thot la ilaha illallah, edhe sikur të fal 5 vaktet. Nëse ai beson se diku kushtit për Allahu dhe ditë fshetën, ai del nga feja islame. Dikush tjetër beson se ligji ka të drejtë vendosin krijesat përveç Allahut më dhëruar ose me Allahun e madhëruar. Ky ka bërë shok Allahut më dhëruar në adhurim. Ai që e beson këtë gjë dhe e zbaton këtë gjë, ai sikur të fal 5 vakte, ai është musliman. Problemi është njerëzit e kanë stakuar trurin tek vetëm të adhurimi statujve dhe kujtojnë që po qëse nuk ka dhënë statujë, pastaj kur ta shemi dynjan musliman quhet. Pa kuptuar që shirku është disa lloje. Ka për këtyre llojeve shirku dashuri. Si rasti që u tregoj që kam lexuar vetë, njëri thoshte Filanka është motivi i jetës time. Jetonte për një femër. Për atë jetonte, në kohë që ne na ka krijuar Allah për ta adhuruar atë, kurse ai gjithë jetën e tij kushton me një person, një njeriu si punë e tij. Ky është shirk dashuri. Ky person sikur mos udhëron statujat, sikur thon la ilaha illallah për jetën e tij, nëse ai i thot të lloj fjale, edhe e do këtë njerëj të lloj forme, ai ka për shok Allahu më dhuron dashuri. Kështu që shirku shumë lloje. Dhe fatkeqësia është njerëz nga që nuk e di që shumë lloje ose hutohen për kësaj gjëje, kujtojnë se njerëzit janë njësuesa vetëm pse ata nuk ka adhurojnë statujat. Por harrojnë ata që në kohë të ndryshme shejtani u sill njerëzve shigje të ndryshme. Që nuk është kusht që njerëzit në çdo kohë ta adhurojnë statujat që quhen mushrik. Sikurse dhe profetët kur i ka dërguar Allahu, i ka dërguar në popull të ndryshëm dhe shirku popull të ndryshëm nuk ishte i njëjtë. Në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam mushrikët adhuronin statujat, kurse në kohën e Ibrahimit alayhi salatu wasalam mushrikët adhuronin yjet. Në kohën e Nuhut adhuronin statujat. Kohën e Ibrahimit, prandaj Ibrahim alayhi salatu wasalam u thoshte atyre: "Shikoni yllin, a ky është Zoti?" Pasi kur zhduket, thotë: "Ç'është ky Zoti që zhduket?" U thotë për hënën, për diellin, për të treguar ato që këto që adhuroni ju yjet, diell dhe hënën, këto nuk janë zotra. Sepse ata vinë dhe ikin, zhduken. Dhe për të sa zhduket, nuk ka se këtë Zot. Domethënë adhuronin yjet. Kurse në kohën e Lutit alayhi salatu wasalam, njerëzit nuk adhuronin yjet, as nuk adhuronin statujat, që kanë treguar dietarët, por ata kishin lejuar atë veprimin e ndyrë të pistë, të cilin e bënin, nuk e bënte askush në botë përveç tyre, edhe nuk e besuan profetin e Allahut kur u shkoi, por i thyen atë shpinën, u tallën me të, e refuzuan vërtet që u soll ai dhe u quajtën mushrik, edhe mosbesimtar, dhe merituan tek Allahu dënimin që në dynja pa ahiretin dhe në ahiret kanë dënim shumë të mëdhenj. Kështu që fatkeqësia më e madhe është fatkeqësia jonë nëse ne mendojmë që njeriu nëse nuk ka adhuruar statujat, ai është në rregull me Allahun, sikur çdo gjë të bëj, pa kuptuar që shirku shumë lloje, duke u hutuar që Allahu i madhëruar ka treguar shumë lloje shirku në Kur'an, edhe profeti sa ka treguar shumë lloje, dhe dietar kanë shkruar libra të mëdhenj
Po shikosh, ke libra sot janë përkthyer në gjuhën shqipe vetëm për tauhidin, 600 faqe libër. Ja treguar gjithë llojet e tauhidit, llojet e shirkut, të cilët duhet të ketë parazysh çdo person që të ruhet për tyre mos bën to, se nëse bien në një prej tyre. Nëse është shirk i madh ai del nga feja, dhe nuk i pranohet as i punë mirë tek Allahu më dhuar, dhe punët që ka bërë përpara i azhësohen, dhe nuk i bën dobi fjala la ilaha illallah, edhe sikur ai ta thotë atë të jetën e tij. Për këtë arsye, këto janë disa detaje të domosdoshme që duhet sqaruar, që njeriu të ketë parasysh që të ruajë fenë e tij, edhe të ruajë ata që ka përreth tij, edhe të paralajmërojë njerëzit, sepse përndryshe nuk shpëtohet tek Allahu më dhuar me ëndra me sy hapur. Prandaj mos na mashtrojnë neve ata që na tregojnë ëndra me sy hapur, sepse ata nëse na tregojnë sot ëndra me sy hapur, nëse kur dalin përpara Allahut nuk na bën dobi ëndrat e tyre dhe as ata dhe as shokët e tyre. Nëse Allahu më dhuar të na ruajë nga çdo humbje, nëse Allahu më dhuar të na bëjë për atyre që e shprehin të fjalë me sinqeritet, me vërtetësi, e duan atë, e zbotojnë atë dhe japin çdo gjë të shtrenjtë për të. Allahu shpëton njerëzit.